shumë e shtirë, sidomos me fenda me punu është tepër shtirë. Ka raste që... Jemi të komplikuara. Ka raste që për shembull është shumë shtirë, do me thonë me bindi, dikon që nuk bohët që ashto. Dikush në ashtë amendjen e vend e bindë vetën, thëtë po, okej, bohët, del prej lokalit, tana mas disa kohë, valas mi ke bo që ashtu nuk u konë që ashtu, ke ndryshe kom dalë, epse në ashtë atyja ke spjegu i ke thonë që nuk është mundësia, ama është problem, prap se prap, kena njerës që ndonë të knashtë kupto, dikush nuk kuptan, djerë problem shumë, e lypë që atan, ta shkot e fundit dhe me thonë mas shumë të rjetet sociale, për shembul, me foto po vinë shumica, që e pak po në ndikan, po menojnë që du të më konë që ashtu që shosh në foto, ama realisht që ashtu si në foto, nuk ka që, unë s'po thamë që s'mujna me nëzirë, po ndryshan, për shembul, të se cilë njëri ndryshan, kafka, krejës, forma, stili, floka, edhe, kualiteti. Floku, kualiteti i flokut po, ndryshon njerë zakonin shumë për njëri po, për njëri. Dikush ka... Mat ronda, mat holla, mat rasha, krejt këto ndikojnë, ama dikush nuk mund me kuptue. Jesh nuk e pranon, do nuk ta, e pranon. Se i pëlqen ashtë shumë rezultati, kështu që dëshiron tash o vetë. Po, nuk i pranon, po tash one i tham, që kjo është mundësia prej meje që mëj me bo. Po, ma shumë nuk kam mundësia. A ki aftësi bince, sa për me undru mendjen, po themin, në shumicën e rasteve, sepse ka edhe x raste që ndoshta edhe nuk binden, thjesht. Po, ka shumë raste për shembull edhe që për shembull nuk janë datë kënaq, nuk i ka pëlqy, ama për shembull 80% kohës, 80% rasteve janë që janë datë kënaq. Ta për shembull vin thonë kam qef me bo një ndryshem, po du me bo diçka ma ndryshe, ma të veçant, që atërë one e shprej artin teme edhe ma shumë, se kur ta jep personi do me thonë lirien, qka dush me bo, o shumë ma letë për njeve, se e dina që ka del, ma e veçant, ma e mi. Për që janë më shumë po, kjo, dhe me thonë, po. Sikur thjesht me abesu një artisti një piktur të shtëpis, bëmë atje për qefin tonë, dhe normalisht që rezultati ka me qenë shumë ma e mirë. Si përshkom biznesi tani? E di që sot jemi përshim, po gjithës po, e... Te për mirë, definitive shumë mirë, nuk e kom prit bilje që mund me hecë ka që mirë, kërkesa ka ekstremisht, jasë zakonshëm, ta është edhe koha maturantave, afër sezonës jena të shku, vinë të arsë me të senet, ama te për mirë. Ti punon me dikë, apo je vetëm? Lokali është jemi, e kam një grimere, edhe kam punëtore, do me thonë asistente që më një mojnë mu, jena një ekipe mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Ka shumë raste të cilat ndoshta nuk është se javlen me i përmend, po cilin rast ose cilin moment do dojë ta veqoje gjatë këti rukëtimit tonë. Sepse jo gjithmonë, e thashe dhe ma herët, jo gjithmonë shkon gjithmonë mirë e gjithme lullje. Ka raste kur jemi nervos, ka raste kur thjeshtë e kemi një ditë jo shumë të mirë. Po, ato krejtve mujnë me në ndodhë, për shembull nuk njemi në disponim, nuk mujnë në krejtë. Ama ka shumë edhe raste për shembull që se zakonisht me shqiptash, kur të shqipo nuk po du, me fy kërkan, ama është pak shtirë me punu me popullin shqiptar, se ka raste që nuk e din as vetë që ka dojnë, nuk e din as vetë që ka dojnë, nuk e din as qysh me përshkru, në ashtë e përshkru, ketë ndryshe diçka tjetër, a ketë me në kanë diçka tjetër.